e votimit, rriten presionet dhe kërsnimet nga ana e BD-s. Frizohen metodat nga më të ndryshme, si shantazhe, presione dhe kërsnim. Detyrojnë administratorët dhe të gjithë të punësuarit që të hartojnë lista, se në të kundërtën u kërsnohet që do të nxjerrin nga puna. Tentojnë të frikësojnë njerëzit në variante të ndryshme, duke dërguar SMS porosi dhe së fundi me post u dërgojnë letra shqiptare. Kjo është edhe një vepër penale se si postat e Maqedonisë vendosen në shërbim partijak. Kjo është edhe një vepër penale e Ali Ahmetit për keqpërdorim me dhënat personale. Për këtë situatë janë të informuar të gjitha përfaqësitë diplomatike të akredituara me Shkupë. Ja për te kemi fjallë. Këto letra, prej sot, u janë dërguar qytetarëve shqiptarë si formë kërsimi për të votuar BD-in. Ne i apelojmë edhe postierët nëse eventualisht kërsnohen në njëri nëse nuk i dërgojnë këto letra në për shtëpitë e shqiptarëve, se do t'i largojnë nga puna, t'jenë bindur se me datë 28 prill, nëse ndodhë një gjë e tillë, ne do t'i kthejmë në vend të punën. Të nderuar administrator, policë, punonjës në shëndetësi, arsimtar dhe të gjithë të punësuar, mos vini prej shantazheve dhe kërsnimeve. Se BD-i as tash nuk është në pushtet, e mbas 27 prillit, as pak nuk do t'jetë. Ju në mënyrë të qetë, dilni dhe me votën tuaj dënojeni BD-in, duke votuar PDSH. Se me 27 prill, me fitoren e Partisë Demokratike Shqiptare dhe kyqjen e saj në qeveri, do të përfundoj edhe ankthi i shqiptarëve.